Grabitja e miliona eurove në Rinas mund të thuhet se është një ngjarje e paralajmëruar. Prej muajsh në tryezën e Ministres së Infrastrukturës dhe Energjetikës Belinda Balluku, qëndron një raport i hollësishëm i auditit mbi rrisqet në aeroport, por prej këtij institucioni nuk është ndërmarr asnjë hap. Pas grabitjes së ndodhur në 2016-ën, Autoriteti i Aviacionit Civil dhe Policia e Shtetit kanë bërë tre testime për sigurinë në aeroport për futjen e eksplozivit, futja e armëve të ftohta dhe çarja e rrethimit perimetrit të jashtëm. Në të tre testimet, siguria ka dështuar të detektojë rrezikun. Tritoli është futur, po ashtu edhe thika. Rasti më i rënd ka qenë futja në të njëjtën pikë nga ku depërtoi brenda pistës së Rinasit makina e grabicëve në qershor 2016. Por 10 minuta simulatorët kanë çarë rrethimin dhe nuk janë kapur nga sistemi i kamerave të ICTS-s, i cili nuk ka funksionuar. Por ngjarjen ka reaguar edhe vetë ministria Balluku, edhe pse ka më shumë se 3 muaj në detyrë, duket se ky sektor nuk ka qenë në prioritetet e saj. Por të vetmin qëndrim, ajo e ka bërë pas grabitjes së parave të tre bankave të nivelit të dytë. Sipas saj, kompania nuk i është përgjigjur si duhet për pjekjeve të institucioneve shtetërore për rritjen e sigurisë. Në këtë mënyrë, ajo pranon dhe pa fuqin për të vepruar, edhe pse shpesh shquhet për vendime ekstreme ndaj investitorve. Madje, për çudi, ajo i bën thirrje shtetit që të veprojë me forcë për të marrë masat.